Shëndetin nga kuzhina Nerit, sot kam vendos me përgadit një recet te për të shëndetshme, një recet e cila nuk ka të bëj me recetat e gatimit, nuk ka të bëj me recetat e pastrimit, ju ka mungu shumë nga motrat që më vinë shkrimet çdo ditë, më trusha Neri na ke mungu me recetat, por për momentin gjindem në Kosovë, kam ardhë për festën e Kurban Bajramit, ta shtipe postoj një recet e cila vlenë për gjithë neve, spore të shkua në zetë, edhe si të mbrohemi nga djegja e lëkurës, nga rezet e djelit, sidomos kur djegëm shumë pa e ly trupin edhe e din gjithë prodhimi, sepse është shumë rrezik nga rezet e djelit me u djeg, sepse edhe mujna me fitu pro kancer të lëkurës. Kjo është një recet për mos mu djeg pra nga rezet e djelit, me morë ngjyrën qokolad pa rezet e djelit, edhe është antikanceroze, pra te për e mirë edhe shumë shumë e shëndetshme me plot vitamina, me të vërtet plot vitamina. Krejt qka ju nevojiten janë, 3 karota i kemi grynë në gryse, 3 ora, si që përshif një ora të shkuha tyre është, i gryna në gryse vetëm këtë pjesën e gjelbërt, pra ju orën brenda, thelbat e orës, vetëm këtë pjesën e gjelbërt, i gryni pra 3 ora, 3 karota, si dhe vaj u liri. Këta janë përbërësit që na nevojiten për këtë recet naturale, recet popullore me të vërtet, që na nevojiten për mbrojtjen e lëkurës nga rezet e djelit, për mbrojtjen pra nga kanceri i lëkurës, sepse mundet me qenë me të vërtet shumë rrezikshme, e kemi përvut gjithë, kur nuk kemi kujdes, pra nuk e lyna trupin, nuk e mbrojna trupin nga rezet e dilit, edhe e merë ngjyrën trupi me të vërtet ngjyrë qokolad, pa pas nervojnë solarium, sepse dinat gjithë solariumi, mas shumë ti e bën pra kancerin e lëkurës, kështu që kjo është naturale edhe me shumë vitamina. Tashti e morim një tegull të qelqit, edhe i morim i përzina 3 karotat e gryra edhe 3 orat e gjelbërta të shokoha tyre, pra me zveti. Ne ka unë bajenit nuk i kemi halo festat e fëmive që janë, që lëshuan për shkolle, me 30 korek janë isin të ne, por unë ka marë si që e cekave me parë në Kosovë për familjen time me gëzu për festën e Kurban Bajramit. E tashtë deri sa të vi në pushim edhe 3 javë, kjo recet është gati. Me të vërtet me lyt trupin, e shifni vetë rezultatin se qësh ju bo trupi në gjyrë qokolate, edhe është recet naturale, shumë e shëndetshme, pra që ju mbron nga djegja e rezeve dilit, nga kanceri lëkurës, pra edhe merë në gjyrën shumë të mirë, pra në gjyrë qokolate. Tash e qesim pra, si shtash me parë, 3 karotat gryra, edhe 3 ora, mandej e morim vajnë e ullirit edhe e mbushim këtë tegullën e qelqit, deri sa të mbulohen pra karotat edhe orat e gryra me vaj ulliri, si që përshifni. Janë mbulu pra edhe orat e gryra edhe karotat me vaj ulliri e mbyllim tegullën e qelqit pra me kapak e tundim kështu. Edhe e lem në dil, dikon dritare, pra, e lem në dil, 3 deri në 4 javë, pra, me qëndru në dil, ka një herë, dy herë në ditje e përzina kështu e tundin, pra, edhe lem, pra, të qëndroj 3 deri në 4 javë në rezet e dilit. Bas 3-4 javëve e merni, e kulloni, pra, karotat e gryra edhe orat, edhe i qetni në shishe të plastikës të vogla që janë të kozmetikës, edhe me atë e lyni pra trupin. Keni me po vetë qëfar në gjyre të bukur kemi me mur pra trupit, unë për veti personalisht, për veti për burën të amë e baj edhe për fëmit po ashtu, sepse e morim një ngjyrë te për të mirë ngjyrë qokolate, me të vërtit, që s'kini nërvoj me shkun solarium heq, edhe ju mbron pra
Mos me djeg lëkurën edhe mos me fitu kancerin e lëkurës pra nga djegjet e arrezeve të diellit. Desha ta ndaj me juve këtë recetë shumë të shëndetshme, e që na nevojitet pra të gjithve. Është shumë e mirë, shumë e shëndetshme me plot vitamina. Juve ju përshëndes përzemërsisht. Faleminderit për çdo pëlqim të recetat mia. Faleminderit për krahin që ma bëni. Deri në recetën e radhës nga kuzhina e Nerit ju them, miru pofshim nga Kosova jun e bukur.